Gruaja në karvanin e thirrjes. Gruaja në karvanin e thirrjes e dietarit Mustafa Tahan tregon gjendjen e gruas përpara islamit në fetë dhe shoqëritë atëhershme dhe vlerën që dha asaj Allahu i madhërisëm me ardhjën e islamit. Tregon gjithashtu barazinë e gruas me burrin sipas islamit dhe në rrugën e thirrjes. Në fillim flitet edhe për mendimin e disa muslimanëve fanatik, të cilët e shohin gruan vetëm si diçka të çmuar, e cila duhet të rri vetëm në shtëpi dhe të kujdeset për familjen e saj. Pastaj tregohen detyrat e gruas muslimane si thirrëse në rrugën e Allahut. Edhe ky libër është i pajisur me ajete, hadithe dhe mendime të dietarëve të shumtë, si të atyre musliman, ashtu edhe të mendimtarëve perëndimor. Librin e bën më të çmuar edhe vlerësimi i dy dietarëve musliman. Këtë libër mund ta prosisni në adresën islamishëm.ch.